Ndotet lumi o sum në Berat, përveç një ngjyre të bardhë që ka marrë uji, nga lumi vjen dhe një erë rënd që ndjehet përgjatë gjithë rrjedhës. Mungesa e reshjeve ka paksuar prurjet e lumit dhe shkuma e bardhë ndotis është vërejtur nga qytetarët, të cilët thonë se kjo situatë krijohet sa herë që institucionet shtetërore janë pushim. Lumi Osum, që përshkon qytetin Muze të Beratit, prej vitesh ka humbur hijeshin edhe si pasojë derdhjes në të ujrave të zeza të qytetit, plehrave dhe së fundmi dyshohet edhe mbetjet nga aktiviteti fabrikave të lëkurës.